Hajde o njerëz, ç'beni, si u ditë? Unë jo, mos pandeni se u çmenda dhe do bëj prap byrek. Ky brumi që thoni më kishte ngel nga pardje që bëra qumështorin. Edhe thash, dy petë janë, edhe thash në vend t'i hedh poshtë, tani këtë brumin se gjyna, nuk hedhim gjë poshtë. Do bëj një çik byrek, 2-3 e byrek, byreçka, po, me salçiçe që thoni, me lukaniko që e themi neve këtu në Greqi. Do hap petën një herë, edhe pasaj do t'ua tregoj se si do t'i bëj. Peta është gati, do t'i hedhim çik vaj, me një thikë, do ta presim në dysh. Do ta hedhim kështu në dysh. Ja. Edhe një këtu nga anët. Edhe do vëm një salçiçe këtu dhe një salçiçe këtu tek peta tjetër. Cak. U bë. Ja dhe tjetra. Cak. Edhe kemi dy pet me salçiçe, me lukaniko. Lukanikopita kemi. Siç u thash unë dy pet kam dhe janë gati që t'i vë në sobë të piqen. Me kafen për bukuri. Edhe një çik vaj përmbi të. E bëm. Ja dhe byreçkat janë gati me salçiçe. Të provojmë një. Djeg një çik, po është bërë e përsosur. Ç'të hash? Ciao!